mirë që në klinik ku as të frekuentoj palestrën, po edhe kur shkputem nga emisioni, ju sërish më vini këtu. Se bëj shaka. Realisht, emisionin e sotëm e kam menduar ta bëjmë pikrisht në lidhje me palestrën. Tashir, është palestra pjesë e edukatës tonë dhe ne duam gjithë që të kemi një trup sa më fit edhe të kujdesemi për shëndetin tonë, apo është një trend botëror që na ka prekur edhe ne? Unë nuk jam aftë të përgjigje, besoj se asë një person i vetëm, po bërë ndë një anketë e caktuar nuk mund përgjigjet. Me gjitha të ne jemi për atë kauzën e parë, që duhet kujdesemi për shëndetin tonë, duhet jetojmë sa më shëndetshëm. Edhe pse jo, aktiviteti fizik është një ndër mundësi që na ofrohet. Jam në një nga palestrat më të frekuentuara në Shkodër, do kemi mundësin që të njohim, besoj se ju e njihni realisht, po do e shohim formën e instruktorit palestrës, një nga profesorat më të mirë, është kampion, është person i cili ka goxha target, përgjigjet për pyetjet që ne do bëjmë dhe na ndihmoi që edhe nëse s'keni mundësi që të frekuentoni palestrat, qoftë për arsye ekonomike apo edhe kohore, do bëjmë sa ushtrimi që do keni mundësi që t'i ndiqni edhe në shtëpinë tuaj. Unë juftoj, vini me ne dhe ne do i demonstrojmë. Përshëndetje profesor Genci. Mirë se erdhëm në një palestër tek ju edhe mirë se erdhët në Living në emisionin tonë. Realisht jam përpjekur që edhe në puntatat e para jam përqendruar tek gjërat e shëndetshme. I kam dhënë, ndoshta s'm takon pikërisht mua që nuk jam një person sportiv ose që jo gjithmonë ushqem shëndetshëm, megjithatë duke dashur të mirën e popullit, thotë dikush, jam përpjekur që sugjeroj ushqime shëndetshme ose forma të shëndetshme jetese. Realisht, nga cëmon një pytje që e thash edhe pak më përpara, a është vërtej se ne duha të kujdesemi për shëndetin tonë, apo në është bërë trend tashmë, sepse shofim njerës të famshëm cilët janë drejtuar drejt palestrave duke e ditur benefitet e saj. Me gjitha të unë ka marrë për të parën, për t'i motivuar njerëzit që t'jetojnë shëndetshëm, edhe askush më mirë se ju nuk e bën këtë punët, e them vetë nga eksperienca ime, që duke mos e zgjatur shumë, nëse ju ndihemi në shtëpinë tuaj, sepse një sportdashte e ti me kohë e ke kuptuar se bëvë një sport është mirë për shëndetin edhe për mënyra të tjera të jetesë. Pra nuk besoj se është trendi, por njerëzit po sensibilizohen akoma më tepër për të bërë sport. Falë përvojës time kohë përpara, palestrat pak në Evropë në botë kanë më shumë se 30 vjetë që ekzistojnë. Ama si nëse shumë gjithë mas vitet e 19 të dhej tek tuk në i palestër, të di si klasim sot, faktin në Shkodër, mund kjeni 7-8 palestër mos edhe më tepër. Që që njerëzit përdite më shumë, po frekuentojnë palestrat, sepse po kuptojnë jetë sekundare edhe njërë jetes, të shimo, përveç një kosë për para, para në ndajtë klasim, njëri një ka pas mundësi ambiente e tjera e tjera, për lënjat mërishme, sa të faktin Shqipëni janë kufizu. Që që njështë dhe në të dërrum të vinë për palestrë, të përshtatën palestrës me mënyrët e tyre të vëmën i sfa. Shumë e drejtë të e fundet. Po ideja që duhet gjenë motivimin e duhur edhe për krahjen që duhet kënë si në rastin e instruktorit për shamë në palestrë. Duhet edhe të orientojnë për ushtrimet e duhur, a? Mushët e reja e kanë të shirë në basfatë. Edhe gjithë të cili monohet shpi në mënyrët privatit të ti, me bë sport. Por jo se është e keq, absolutisht është e mirë, por është e domosdoshme që të konsultohen me një profesionist. Sepse falë punës teme, njerëzit se më thanë shumë herë vinë e këshillohen, konsultohen me mua, edhe në disa persona, të cilët ato si mundohen edhe bajnë më shumë se sa duhet, marrin ngarkesa të mëdha, ata fillojnë e deformohen. Pra, në kuptimin, nëse ti bën mirë trupit tyre, ata jo se i bëjnë keq, por marrin ngarkesa as të mëdha, tash i fillojnë deformime, si ka herë janë pa riparueshme, no, profesionistat më ata. Kështu që e mira është ti drejtohen palestrave sa më shumë ose të marrin kontakt me profesionista, me të njëjtit e tyre. Shofsha, edhe unë absolutisht jam i gatshëm në këtë punë bëj faktin tash 30 vjet, si në shkollë, si me studenta, si në palestër, të shtanga atje si në palestër këtu. Klasim gjatë dhe shofë se edhe ato si vine kërkojnë një, në kanë marrë drejtime të nërishme, njën ma mirë, njën ma qetë, njën ma të bukur fizikisht, kështu si edhe jetojnë ma mirë, ushqehen ma mirë,
Jo se nopi me dhe këshilla fort për ushqimet, po ushqimet kanë vlerën e vetë, absolutisht për ushqimet sa më mirë dhe sa më shneqë. Nuk në ngele gjithë tjetër, vetë të fillojmë me demonstrojmë sa gjëra, sepse unë e di që kjo mund tjetë intervista e që profesore jep, që nuk ka vlerë në nalë e minoshtë, asë të ka e që ju keni kalu, sepse nuk besoj se ka Shkodran që nuk e din, edhe besoj se e din edhe peshën e fjallës tuj, edhe jam e bindën që... Ashtë të qarë, gjithë ata që këna dëgjojnë, absolutisht i përshmes, sepse shumisin e Shkodran unë i kam pas edhe tifosa, kanë kanë një kraj djathë fort e imi, e ekipit tim, por absolutisht njerëzit e dinë shumë mirë, sepse nëshën nga mos të bëmë sportet dhe bëmë sportet. Ato si bëjnë sport janë gjithmonë më të shëndetshëm, më të mirë, më të gëzueshëm, më të dashur, më të mirë për komunitetin, për punën e tyre, për familjen e tjera e tjera më radh. Pra është pafundsi të mirësh sporti sadopak të ushtrosh si edhe tek njerëzit. Shumë e drejtë. Unë me nëjtë nisi me një ushtrim që besoj se shumica e njerëzve kanë probleme. Fale dhe asaj jetë të dintare që ne përmendëm, problemet me kolonën, për shembull. Mund të demonstrojmë një disa ushtrime që duhet njekin pikërisht për këtë problem? Çdo pjesë e trupit ka ushtrimet e veta. Njerëzit duhet të kenë shumë të vëmendshëm, sepse si më bashkë më përpara, në qoftë se smore leksionin nga i profesionist, ata fillojnë i banë ushtrimet, edhe dëmtuhen më tepër, pra si gjithashtu janë parë i parushme për shëndetin e tyre. Do të duhet të ndjekin rregullat bazë të instruktorit, në rast kundër, nëse fillon e bënë për shtëpi aty, të bëjnë ngarkesa sa më të vogla, sepse po të bëjnë ngarkesat e mëdha, atëherë dëmtojnë shëndetin e tyre. Është drejt. Atëherë ne zhvendosemi edhe fillojmë ushtrimin. Trim kamën e majtë lartë. Arsyeja është sepse fillon me vend muskujt anësor të kolonës në punë. Mënyra më perfekte e bën. Mënyra më perfekte. Këtë mund të përsërisim 7 herë nga 10. Vazhdojmë nga krahi tjetër. Rrojmë krah. E rëndësishme është edhe pushimi edhe qëndrimi, kur gjithmonë kolona duhet të rrinë drejtë. Letë e letë, instruktori ka mundësi me shtyp avash-avash edhe e manë për 3-4 sekunda edhe e shlenë po e amortizën kolonën. Kjo është ushtim si e qënë rruzat në vëmë edhe kolona mërë drejtimin e duhur. Pra dhe në qo se duham të shplodhemi një farë? Absolutisht, edhe për njëzit si punën zyre, edhe për njëzit si punën me nga arkesat në nëshme. Faktin, ose njerëzit si punën në zyre, ato si rrinë ma shumë se 2-3 orë në tavolinë të punës, para kompjuter dhe tjede, faktin 2-3 minuta vakua tyre duhet mirë në kam, edhe në qësë s'ka mundësi të bënë të ushtrime, ka ushtrime tjera, si të përkullim avash-avash kolonin, pra qojme në kam, edhe përkullim avash-avash, e duhet për para. Vazhdojmë nga ana e djathë, drejtunën, ndrojmë këra, Kërë i majtë, faktë njërëzit që lënë gjyre edhe njërëzit që rinë gjyre të nëshmi, këtë një ore, tërë ore të gjysë, kanë mundësit të këpën televizje. Dhe do të ndinë kolonën e tyre shumë ma të shderdjavë edhe ma të lishme. Duke si kur po lollësh, po në faktën edhe pse kam kaluar një ditë lollëshme, këto ushtrime si kur t'japi një dhoj relax, se duke si kur... Kjo është dhe, sa do t'jen të lollën nga puna dhe nga streset e problemet e ditës, në gjithë cili, në qose minimumi një orë bënë servitje, aj absolutisht do të një qëtësi jërëzëkonshme të menjes vetë, trupit edhe të humorit vetë. Në masën e kësa janë disa ushtrime tjera, që duhet të fillojnë ushtrimet gradualisht, ushtrimet e shpinës, edhe mund t'i bajnë edhe me hekura, me një loj peshet, pa gjithmonë të forcojmë muskujt anësore të shpinës, që t'kena një shpinë sa ma fort, edhe kolona t'jenë sa ma fort t'jenë e mërëtër me muret anësore. Qa du se gjërojnë tjetër? Po përshdojmë prapë ushtrimet e shpinës gradualisht. Kallu ka krajtjetër? Pa tjetër. Tërë është të nësishme trupin të mahet sa ma drejtë. Se shdo levizje para ose mrapa, nga krejon problemet e kolonës, në disjun e kolonës në fundë shpinët. Pra këtë janë ushtrime, si palestrat ju afrojnë
Po në rast se nuk jemi në palestrë, si mund ta zëvendësoj? Në kushte shtëpie do ta demonstroj pastaj. Atëherë mos të individit, atëherë ne vetë edhe ngarkesa e lejushme. Atëherë në raste se jena në kushte shtëpie, marrim një lloj peshet ose një lloj shkopit, edhe shkopin e shis, e vendosim këtu mas qafet, edhe fillon ula gradualisht këtu, këtu është e imi këtu. Pra gjithmonë, gjokës është i hapën, shpatrat janë gjithmonë të drejta. Pra fillon me levizim fund shpinën, adhë shavash pra mezin. Si mezi është pjesa më e rëndësishme e trupit njeriut. Në qoftë se të gjithë njerëzit do të kenë një mes të fort, ne, pra belin e fort, atëherë ata automatikisht kapen gjithë trupin, zinxhiri i trupit, kam, që janë e dyta më kryesore në trupin tonë, edhe pastaj vjen pjesa e krave, shpatullave, supeve etj. Etj. Pra mezi është më i rëndësishmi që na duhet ta kena parasysh ta forcojmë. Mezi është ai që na mban kolonën sa më drejt, mezi është ai që na mban kolonën gjithmonë presisht sa më të fortë. Kuptova. Janë pak elementa si bajnë ndryshimin e madh. Sepse njerëzit mendojnë shumë, shohin shumë, por gjë e më rëndësishme është, pra siç e thamë, mezi edhe kënd. Në Shqipëri unë veri se punojnë, pak të ndjim të ri punojnë për pjesën e sipër, pjesën e gjoksit e të krave, edhe gati e kanë masin e të krave të kozhve, gati njësaj, si për mu është një proporcion shumë i shdrejt. Kam dëgjuar shpesh herë emisione ku flitet për fitnessin, por nuk theksohet kjo pjesë, duke si kur e harrojmë pjesën e poshtme të trupit. O që kjo i bënd që duken edhe jo bukur estetikisht, për syrin të. Atëherë vazhdojmë rrështimin e ushtimeve të kolonës. Kjo vjen nga vitet, vjen deri në gjysën e shpinës. Pra që kap edhe një pjesë të mirë të muskujve të shpinës. Atëherë e bëjmë disa herë nga krahi i djathtë edhe disa herë nga krahi i majtë. Pastaj jo të gjitha në krahi i djathtë, të gjitha në krahi i majtë, sepse fillojmë problemet e kolonës, po një herë nga krahi i majtë, një herë nga krahi i djathtë, si kolona, të kolonën ta kena gjithmonë në qendër. Një ushtrim tjetër për shpinën. Unë i vesh shumë rëndësi pra kolonës, shpinës edhe këmbëve. Pra në kushtet e shtëpisë, ne edhe nana si kanë shtëpi vegjël, mund t'i kapim me shtëpi vegjël, edhe një kohë edhe i relaksojnë edhe pushojnë për punën e fëmijët edhe fillojnë e bëjnë ushtrimet e shpinës këtu. Ata mund të kenë mundësi edhe me fëmijë, mund të fillojnë të bëjnë ushtrimet edhe për këmbë. Pra, vazhdojmë, pra gjithë gjë e çojmë te mezi. Pra, edhe nëse fillojmë të bëjmë ushtrimet për këmbë, sigurt marrim 2 shishe ujë. Pra, 1 kg gjysë, 1 kg gjysë, 3 kg janë. Të fillojnë e të shumë fishojnë uljet, gradualisht nga ditë në ditë, ata do të fillojnë e do të ndihmë ndryshimin e trupit tyre, që nga djan, nga pesha të tepër, ata do të fillojnë të dëfërnë muskën, si rjeloj, do të fillojnë e bin gradualisht edhe nga pesha. Profesor, unë kam edhe një pytje, në herë të rinjë, kur duan, ose edhe të rritur, po kur duan të humbasin pesh, edhe kur drejtohen palestrave, kanë tendencën që të kontrollohen edhe në ushqim. Shpesh herë gabojmë edhe nuk kontrollojmë edhe nuk tentojmë të hamë ushqime të shëndetshme, po thjesht i sankcionojmë edhe nuk hamë fare ose zvoglojmë racionet. Çfarë sugjerohet që të hahet përpara se të vimë në palestrë? Sepse unë di që duhet të kemi energji për të shfrytëzuar këto. Okej. Okay. Nuk duhet të hi fare dietologëve në atë pjesën e tyre, se absolutisht ata mund ta dinë më mirë se unë, pa eksperiencë edhe sportistëve të mi e pjesë tjetër si ka të kanë ndihme nga unë, po edhe vetë profili jem si kam bërë sport paktën për 20 vjetë, më ka të regu sepse ushqimet dhe t'jenë sa më e mirë, edhe paktën duhet të ushqena 5 herë në ditë. Pra du t'i ndajmë paktën 5 herë në ditë, mundën e më ushqyë dhe 7 herë në ditë. Paktën ndajmë 3 kryesore si janë mjesi dreka edhe darka, si ushqimi i bazë, po mund t'i ndajmë edhe para ditë edhe mës dite, nga 2 vakte gjysë vaktesh, që njerëzit mos kenë fare uri. Po çfarë sugjerohet për shembull nëse vim palestrë? Qoftë edhe ndoshta një banane apo një frut. Banania, sidomos banania, më shërbën për mend. Absolutisht. Ju keni heq nga dora një ditë një pije që un po pija në palestër. Në mënyrë absolute pihet me gaz. Absolutisht pihet me gaz, janë të ndalueshme sidomos para stëvitës, por edhe për njerëzimin e marr. Kështu që na mund të konsumojmë paktën ujë në kushte palestrës. Në kushte shtëpijet, në kena mundësi plot, pra duhet përdorim lëmënit e Portugalit në njërë absolute, se do mos mas palestret, nësi në kena ba një lodhe, trupi ka arxhu kalorit e tyre, pra një paktin dy kokra Portugal, mas të vitit janë absolutisht të domosdoshme. Edhe momentin që maron së të vitit, momentin mas dushit, duhet në hangër paktin një 4 orë qokolatet
mas së servite, sepse sheqeri, domthonë, na kena humbur shumë kalori, sheqeri ka shkuar shumë, ademat, sadopak, na morim atë sheqer që na kena humbur gjatë sa në servitore. Kjo edhe na mbëlson disi ditën. Unë them që provojmë një ushtrim tjetër, di që pjesa e muskulaturës barkut është edhe më e vështira, po përpara se ne të akomodohemi diku tjetër për të vazhduar ushtrimet, unë them që ti inspirojmë disi këta që po na ndjekin edhe ju ftoj të shohim se si kanë transformuar vitat botëror, aty do keni mundësinë edhe të ngushëlloheni nëse keni shtuar pak sa në peshë, do keni edhe mundësi të motivoheni kur shihni Clocker Dashën për shembull që ka shkuar në forma perfekte. Dishi insertin e rikthehemi sërish. What you want me to be, feeling so faithless, lost under the surface. Don't know what you're expecting of me, but under the pressure of walking in your shoes. Ai bëri emër si heron filmat aksion fal muskujve të tij, por Vin Diesel tregoi sfumi se nuk është më ai i dikurshmi. Duke u shfaqur i shëndosh, me bark e pa muskuj. 28 vjeçari u fotografua në balkonin e hotelit tim Miami Beach pa bluzë duke surprizuar me transformimin e tij dramatik. Aktori tepër i famshëm për rolin e Dominic Toretto në filmat Fast and Furious, njoftoi se fumi ka nisur gjërime për realizimin e filmit Rawls Aksion ku Diesel luan rolin e një të apasionuar i pasporteve, që bëhet spion në CIA. Kush do ta mendonte se ai djalosh është shumë fin, madje deri diku i dobët i ekranit? Do kthehen në një obes. Është pikërisht Ermal Feizullahu. Sa mund të kesh shpenzuar Clocker Dashën për të pasur këtë trup? Clocker Dashën duket shumë ndryshe nga ajo që ishim mësuar shihni më parë dhe mund themi se ajo duket shumë seksi në format e saj të reja trupore, flok bjonde dhe me buqeshën rrezatuese. Pa janë format e lahtarshme që ajo sot ka rezultati vetbesimit dhe falëndimës specialistëve. Kardashian i paguan trenerit të saj ndër më të njohurit VIP-ave më shumë se $130,000 në vit për shërbimet e tij. Një burim tha se Khloe ka paguar rreth $3 million për të lënë pas imazhin si më e shëmtuara e klanit Kardashian, Jenner. Për atë që mund cilësohet sot si motra më hot. Khloe është më e sigurt se kurrë më parë, ka thënë një burim i afërt i familjes. Me gjithatë punë që ajo ka bërë, nuk është surprizë që ajo ka kohën dhe paratë për gjithçka tjetër, po si a doli. Sipas burimit, transformimi më i madh i saj është beli shumë i hollë. Thuhet se Khloe ka humbur plot 22.7 kg përmes dietave dhe ushtrimeve. Ka qenë vazhdimisht duke ushtruar, madje ka hequr dorën nga festat e pijet pa limit. Ajo ka hequr dorën nga ushqimet e pashëndetshme duke vendosur një regjim të shtrejt, dietik dhe të shëndetshëm. Gjithashtu 31 vjeçaria ka zëvendësuar shumë prej vaktëve të saj me vitamina, suplemente e pilula, cilat e kanë ndihmuar për zhdukjen e kileve të tepërta. Por, a janë dietat dhe ushtrimet ato që e kanë bërë duket kaq hot? Një burim ka thënë se jo, dëra thonë se ajo ka bërë ndërhyrje në hund, implante në gjoks, lifting për vite braziliane. Ajo është nështruar dhe një ngushtim në stomak për të ndihmuar të hajë më pak. Asë njëri për i këtyre ndërhymjeve nuk kushton pak, sidomos kur punon më të mirë të fushës. Khloe ka shpenzuar gjithashtu $40,000 për zhdukur dhjamin të kofshët. Ajo është duke menduar për të kryer të njëjtën procedur me këmbët, vitët dhe stomakun për të eliminuar dhjamin e tepërt në këto zona. Dhe Khloe Kardashian së duket kështu. Do rriheshit me dëshirë nga kjo vajzë. Të pak mund t'jenë ato që dinë se në Shqipëri prej kohë zhvillohet një kampionat kickboxing. Dhe për kategorinë e femrave dhe fituese është pallur pikërisht bukuroshja Rachel Kolaneci, gjimnazistja 16-vjeçare e cila ka tërhequr vëmendjen
E mira personave në rrjetet sociale jo vetëm për faktin se është kampion në një sport që konsiderohet masivisht maskullor, por edhe për portretin e saj e fizikun breslanës. Kjo fytyrë ëmbël, që për më tepër sa po ka hedhur hapat e parë në modeling, realisht mund t'i bëjë fërtejme. Rachel ka rrëfyer se pasioni për këtë sport ka nisur në moshën 12 vjeçare për herë të parë. Është shpallur kampione kur ishte vetëm 14 vjeç. Për herë dytë jam shpallur fituese në kampionatin e dhjetorit ku ndeshëm për herë të parë në kafaz në një ndeshje të lirë pa mbrojtëse. Ndonë se do t'ishte e natyrshme të mendohej se dje mund friksohesh në disi prej saj, me sa duket nuk ndonë kështu. Jo, absolutisht, për kundër zi shumica atyre, dukshëm bështesin punën ti me shprejet ajo. A dje vjersojnë faktin që unë marrë me një sport që në Shqipëri vjersohet si një sport mashkullor. E pyetur nëse mendon që kickboxin ta kthejnë në një karrierë të mirë fillë në të ardhmen, Rachel shpreh se në serbitin do ta vazhdoj patjetër, pa ajo nuk do të jetë prioritet. Ajo thotë se pas përfundimit gjimnazit, synon tek si administrim biznes, marketing, apo si që dëshirojnë prindët e saj mjekësin. Po që është një miksim interesant, ha? Për fillestar, është e domosdoshme ta kuptojmë, sepse në këtë pozicion ku jena, nuk mund të ulen deri në fund. Sepse po ulen deri në fund, pra paralel, ato me sforco të mundohen të ngrihen, të fillojnë të bëjnë ushtrimin, por ato nuk e kuptojnë sepse kolonës e mezit ato i napi një kolpo, si mundën për me kriju traumë. Kështu që, si fillim si jena, una deri në gjysë, pra bëjmë gjysën e ngarkesë. Pra, masi të kena bë, disa përsejtje. Faktin duhet të përsisin dhe 15-20 herë. Pra, si mas fazave, faza fillestare, faza mesmave, ato që i kërpojnë bëjnë muskët e bargut, i gjerën si përfaqe. Kjo është edhe pytja ma në shpesh, nërse shumë personalisht ju kam bë, po jam e bindën që opson e kam matë përgjigjen, janë një pjesë që duan të din. Për sa kohë, për afërsisht, ne mund të arrim të nxjerrim si përfaqe muskët e bargut, në që se punojmë intensivisht. Atër, flasim për një trup të rregull, si të mos për të trupët e për rregull... Jo, ata që kanë probleme, ata që... Ata si s'kanë probleme. Pakten me ata, sa unë këshilloj, mas 4-5 mujsh mundën me bërë. Mujnë e da. Për 4-5 muj? Po përdojnë? Do t'i... Po tjetër, publikisht. Ti jesh i sigurt se do t'i bash. Atëherë, këtë ushtrim ne mund ta bëjmë edhe në shtëpi. Po. Pra, thjesht vendosim këmbë në divan. Edhe me trup. Në çështë që kena tram trupin, sepse trupi peshon më shumë se sa këmbë, sillna këna tjetër fusim durt në divan edhe lëvizim këmbë. Pra, mos i ti bëjmë këtë lloj ushtrimit, ë? Ngritjen e këmbëve disa herë edhe për disa ditë, na ata do të kuptojnë se do të kthehen nga pjesa e shtirë. Pra, fillon faza tjetër, si ata fillojnë avancojnë muskujt e bargut, edhe fillon e arrin qëllimit. Mund është me vullet dur këtu, edhe hapesh, hap gjoksin këtu. Së në shë? Ashtë e shtirë. Ska që. Atjerë, bim bryllin e djath të gjuni i majtë. Aty. Aty, bravo. Fillojmë njëren tjetër, njëren matë shtirë. Që i marri muskët me rravë. Atjerë, ishtrim kamët. Kamët të këtu ishtrime, pra bëjmë një këtë levizje. Për 10-15 herë. Pastaj, majmë kamë një qëndrim një kamë. Profesori i vajza pretendon të na afusie egon edhe na thot që ka vajza që i bëjnë 500. Po na sugjeron që punojmë edhe ne. Ato bile kërkojnë me bë prapë më tepër, por është limiti i dëmonit të muskujve të barkut, nuk ka nevojë për më tepër. Sepse gjitha ushtrimet tjera që përfshihen këtu, ato janë gjithçka është në funksion edhe të muskujve të barkut. E drejt. Atëherë flasim për problemin e krave. Si shqiptarët e kanë shumë rak. Po, e kanë. Është normale. E normalisht se kraja është shumë i ekspozuar, paktën për periudhën e verës. Ketlin, ti e din shumë mirë se këtë ushtrim e ke bërë disa herë, edhe falë ti ushtrimit ti i ke kratë shumë drejta, edhe besoj se të pëlqen kratë tuaj. Atëherë, vim te ky pozicioni këtu. Trupin gjithmonë e lajm pak sa përpara. Si për problemi është sepse në çështje rrim drejt, kur na vjen fundi ushtrimit, pra krahët janë lol, edhe detyrimisht atëherë
a detyrimisht se na vjen rezistenca, a detyrimisht njerëzit kanë tendencë të shkojnë mrapa. Pra pas shkojmë mrapa na fillojmë të dëmtojmë kolonën. Pra këtej fitojnë nga puna e krave, këtej e humasim kolonën si është gjaja më e rëndësishme, energjia më e rëndësishme trupit tonë. Pra gjithmonë jena qëndrimin pak sa përpara, edhe mbrylet i majmë këtu drejt, dosim vetëm para krave. Si duket edhe ne të duhet punojmë profesor në këtë të fundit. Fal aktivitetit tëm kemë të shumë mirë, por lutem sa më shpejt. Zdiskutohet, do rikthehemi, ja, po nuk më lënë emisioni. Emisioni ka kurën e vetë. Ndaj edhe e zhvendosa këtu erdhme që ta kuptojnë edhe këta se sa e rëndësishme është aktiviteti. Palestrat janë hapur gjithë ditën, kështu si. Patjetër, patjetër. E premtova që do shihemi shumë shpejt. Gjithë dhe cili 100-200 kërsime mund t'i bëjnë edhe kurse shpijet. Po, profesori e thotë këshu let e let, 100-200, në gjdo shtrim e ka, po me këtë busqeshje në shtyrë. Pas kështë njërzimi mundësit i kapë një bëkta. Dere sa unë kam bëjë 1.000, 2.000, edhe një zakonëshën, 100-200 mund t'i bëjnë. Po ju jeni kampion. Kampionat bëna gjithë. Zhvillan pulpat, zhvillan pjesën e kohë shtipër, manë trupin e kolonën drejt, edhe krakë, supet, i lëviz. Vën lëvizje gjithë trupin. Pra, pothuajse tan trupi futet lëvizje nga një litor i thjeshtë. Kështu që më mor vesh se çfarë mund bëni dhuratë për shkakun, nëse po mendoni që dhuratë i bëni diku. Edhe me një konop mund t'i rregulloni stilin e jetës. Po. Atëherë edhe një top në marketet të ndryshme, diçka të ndryshme sportive, gjithë cili ka mundësinë ta bëjë top, janë shumë të mirë. Për çdo stres mundesh është e përballshme. Në pajisme të. Atëherë, gjithmonë për problemin e kolonës, kjo është nësi, i kena bë disa nga ushtrimet, në përkullna letësisht në top, edhe shtrina këtu. Profesor, me që këtë topin e sugjeruam që ta blejmë, për pjesin e shtjus më da përdorim edhe për muskujt e barkot. Absolutisht të. Që është shumë funksional. Absolutisht, shumë funksional. Shumë, shumë ushtrime po. Dhe vim tek pista. Që mund ta zëvendësojmë edhe me ecë, apo qoftë edhe duke ulur duke ngjitur shkallët. Absolutisht po. Në shtetë sa kjo shkallave, unë e shoh vetë kur ditë të pushimit, unë nuk jetën lërë. Jetën ka dhe në 7 vite me ashenësër, e njëtën me shkalla. Edhe aty, në 3-4 herës i njëtën, 2 herë njëtën puftit, pra për pjesën e koshë, 2 herë njëtën për me bapë për pjesën e pulpave. Pra, pështeta me majët e gishtave, e njështë në gjithë në gjitha shkallat, është në kena ba një ushtim special për pulpat, edhe ushtimet tjetër në kamen komplet të pështetën në shkolla, e kena bërë dy ushtrime special për kontrola. Ky ishte edhe një ndërvetëm të ushtrime që sugjerohte edhe instruktori Kim Kardashian për një trup perfekt. Thotë edhe në qëllë se nuk i keni mundësit as kohën e palesës, as mundësit financiare, mi afton të keni shkolla për të ngjit, edhe u kry. Kemi kushtet e palesës, kushtet që do mos të dimrit, kemi pista që e zëvinsojnë mos mirit. Problemin e rezistencë. Edhe me një ecje shpejt. Pra, e fillojmë gradualisht, një esje 2-3 minuqe, pra trupi mërë temperaturën e duhen. Okay, mas 2-3 minutës, fillojmë rrisim shpejtësim. Dhe marim edhe nxemje përgjithshme trupit, që jena të gatshëm, çdo vekull pasaj të atë përdurim. Pra ndaj këshillohet që ta fillojmë ush palestrën pikërisht në pjesën e pisë, po? Okay, kja përvesh rezistencë, kja kalet të favorin më të mos e banë për kardio. Pra, direkt bëjmë për zemër. Për fillestar, mjafton edhe qërë e kore, 10-20 minuta. Kushtë për pjesën tjepër se kërkojnë ma shumë, dhe mundën në bëdhe një orë pistë. Një orë, po. Atjo nuk që nga mas të fillestar, po asë të ato që të përparu. Tërë të në të vegla, si shumë vegla si palestra disponën, të në të pjesa e supeve. Imaginu në djemë të vajzat me shpata gjana, drejta. Drekan. Se sa bugur duke në. Kjo është dhe pjesa ime preferuar, se më duke si ku nga gjithë fillja palesës, dhe këto dhe po shplohë. Pra në kësumësh.
Eu posso também pôr me temos tradições para assim vamos no esporte. Para ter uma transmissão com a minha mesa da campo. Para que as minhas estimas se vão para o campo. Olha, ela já vai, quando eu tinha essa agência espátula de Zifmon, junto, mais da campo eu tinha taxa anas, ela junto, dos coin, ou lá mais da campo. Se você não, imitou-me a esse ou então em tom ru. Se você como, as pessoas não deitem, as não deitem, não, de te respeitar. Para a trupe de Zifmon, colônia de Zifmon, em direito, jogos sobre o Japão, ela vai, olha, é a bosta, e ainda faz uma espécie só o lena. Para que eu estás, as minhas temas, e eu ia, se ela ela vai dar para cá, pois se damos dinheiro, se ele dá, se põe o papel em cima, não dá agora ele compra. Para tadin, é tão chumir se fizer matar com, até do que esse dia. Professor Neif, kërkojmë falje për shqetësimin edhe që të shkëputëm disa minuta nga puna juajt. Ju falenderoj për këshillat e vëra, për mënyrën e komunikimit, edhe pse edhe për krenarinë që na keni falë për qytetin tonë. Sinqerisht, ju falenderoj shumë edhe për mënyrën që ti kalzojmë marë përbësisë se të bësh sport është shumë më mirë, shumë më mirë se sa të rinë që ditën në për kafene, rrugëve, lokaleve, tjera, tjera. Pra të binet bëjnë sport, mundësit janë pak funde, pra folme pak a shumë edhe për mundësit që ata kanë në përshpijet e tyre. Pra të shardosit bëjnë, të fillojnë sa më shpet të ushtrojnë e të kalisin trupin e tyre. Se nuk kalisin vetëm trupin, kalisin edhe mendjen, kalisin edhe humorin. Pra njërëzit si bëjnë sport janë gjithmonë më të dashur, janë më të mirë, janë edhe më të meqë. Edhe më të lumtur. Atëherë miqtë e mi, faleminderit që na ndoqët. Shihemi sërish. Do janë dieta që po çmendin VIP-at. 80% atyre që janë mbi peshë bën dieta pikërisht në këtë periudhë. Dhe shpesh zgjedhja bëhet në mënyrë të rastishme, duke ndjekur modën e fundit. Po si bëhet për zgjedhur dietën e duhur? Rëndësishme është zgjedhësh një dietë vetëdijshme, këshillon Giovanna Caceto, presidente e Shoqatës Kombëtare të Dietistëve. Rezultati për të arritur është humbja e peshës në mënyrë të kujdesshme, sepse sa më shumë lëhatje të peshës të kemi, me kalimin e kohës është më vështirë do të jetë për të hequr dorë duke u kthyer në një problem kronik. Të shohim kush janë karakteristikat e dietave më të famshme të momentit dhe si funksionojnë. Por duke kujtuar se ndërhyrja e 5 ushqimeve të balancuara dhe pak lëvizje është gjithmonë mënyra më e mirë për të humbur peshë. Dieta dëshpëruese. Është dieta klasike e humburit peshë në minutën e fundit. Bazohet në dy regjime ushqimore për të ndjekur, ku secili kërkon 14 ditë. Faza e parë është karakterizuar në një reduktim të fortë i karbohidratave, yndyrnave dhe sheqernave, si dhe nga rritja e proteinave. Fazat e mirëmbajtjes në fakt sigurojnë një mbështetje të fortë karbohidratave dhe yndyrnave. Pra bëhet fjalë për një regjim me mish, peshk pa yndyrë dhe perime me pak kalori. Nga një vakt tjetër janë ndaluara pijet alkolike dhe pikante. Por këshillohet konsumi i ekstrakteve zjera pasi ndihmojnë në heqjen e lëngjeve, tepërta ndihmojnë mbajtjen në kontroll të rrisë. Të ndjekësh të dietë mund të arrish të reduktosh 500 gram ditë. Gjana sqaron se shumë studime për çështjet mbi peshë tregojnë se dietat e varfra me karbohidrate e me shumë proteina si kjo mund të japin 3 muaj rezultatet më të shpejta, më të kënaqshme. Por në periudhën afat mesme, pra pas 6 muajsh ose 1 vit, rezultatet përputhen me dietat e balancuara dhe më pak dëmshme për organizmin. Dieta Atkins. Dhe kjo është një dietë me shumë proteina, e cila bazohet në aftësinë që ka organizmi për të prodhuar energji, duke djegur më parë karbohidratet dhe më pas yndyrnat. Pra nëse reduktojmë karbohidratet, organizmi përdor yndyrnat e mbledhura si burim energjie primare. Në këtë mënyrë redukton peshë nga trupi dhe masa të ndyrshme. Në praktik, dieta Atkins kërkon të mbajë konstant nivelin e insulinës duke e transformuar organizmin në një makinë djegëse yndyrnash. Faza e parë e dietës që duhet të ndiqet të paktën 2 javë është ajo vendosjes kufizimeve të forta për reduktimin e karbohidrateve, që nuk duhet kaloj 20 gram ditë. Për të pasur një ide, mjafton të mendoni se 100 nga ushqimi që hani ka 75 gram karbohidrate, sepse bëhet fjalë për një dietë me shumë proteina. Është e këshillueshme nga doktori sa më parë që duhet bëhet një kontroll nëse veshkat janë efikase. Dieta me shkëputje.
bazohet në 5 rregulla themelore të mos përfitojnë karbohidratet nga proteinat dhe acidi i frutave gjatë njëjtit vakt. Bëni pjesë kryesore dietës suaj sallatrat e frutave. Ushqeni me proteina, miseshtet dhe ndyrnat kontrolluara. Hani brumra për duke shmangur ushqimet e rafinuara dhe të papërfunuara. Të bëra me miell bar, margarinë e sheqer. Krijoni hapësirë midis vakteve të paktën 4 orë gjysmë. Dieta presupozon sasi të mëdha karbohidratesh e proteinash janë ndërthurat në njëjtin vakt. Krijohet një ambient me shumë acid për tretjen dhe niseshte më pak acid për një tretje të mirë të proteinave. Për këtë mbështetësi të dietës me shkëputje, këshilloj një mini vakt për të favorizuar një tretje më thjeshtë. Rëndësishme është evitosh këto kombinime, për shembull të mos përzihesh tipe të ndryshme proteinash, çumsht me mish, vezë dhe djath, peshk e perime. Eliminoni përfitimet e karbohidrateve nëpërmjet mishit dhe mos hani bashkë njëta karbohidrate, qofshin thjesht apo kompleksi i sheqer dhe makarona, vezë dhe buk, banane dhe buk. Dieta e ndarë në zonë. Bazohet në kontrollin e agjendave biologjik që kontrollojnë sistemin hormonal dhe çdo funksion fiziologjik, siç është sistemi kardiovaskular, sistemi nervor qendror, imunitar e tjerë. Të ndjekësh të dietë do të thotë mos konsumosh ushqime me nivel të ulët glicerit. Në këtë mënyrë tregohet shpejtësia me të cilën rritet përqendrimi i glukozës në gjak dhe marrja e një ushqimi me karbohidrate. E kjo përcakton nivelin e insulinës mëlçisë dhe nivelin e sheqerit që qarkullon. E thënë këtë mënyrë mund duket shumë e kompleksuar, por gjithçka duket e thjeshtë provohet një dietë tillë. Një pjesë e konsiderueshme proteinash me pak ndyrna, si ato që ndodhen tek peshku dhe mishi pulc, shoqëruar me garnitur perimesh, zbukuruar me bajame të coptuara, shoqëruar me ëmbëlsirë me fruta. Dieta kronike. Kjo dietë bazohet në orarin që merret ushqimi si dhe ndryshimin hormonal që vërohet gjatë ditës. Ekzistojnë hormone që favorizojnë ndyrnat e tepërta trupore dhe të humbjes muskujve, dhe tjerë që favorizojnë ndyrnat trupore dhe shtimit të muskujve. Sipas mbështetjeve të kësaj diete, duhet kufizohet përdorimi i karbohidrateve në orët e vona të darkës. Profili hormonal që karakterizon orët e darkës favorizon përdorimin e ndyrnave për fitim energjie dhe regjenerim të muskujve gjatë natës. Duke ndjekur këtë mekanizëm praktik, dieta kërkon të stimulojë hormonet që favorizojnë humbjen pesh. Nuk është vërtetuar ende që këto mekanizma influencojnë pesh, por gjithmonë është mirë të besosh tek një ekspert. Dieta dukat. Është nga dietat e fundit që po çmend huaj. Bazohet në 4 faza. Ajo e proteinave të pastra, ajo alternative në cilën shtohen perimet e rikthimit një ngrënjë normale duke u bazuar në dy principe. Të bësh një të ejtë plot proteina, të hash 3 lukë krunde me tërshërë në ditë. Avantajët e kësaj diete janë, humbje peshë sfidimisht në mënyrë shpejt dhe pas një rregjim të lirë. Dieta e doktorit Dukan, në fakt lejon dy darka gala, një javë. Një tjetër avantazh i padiskutueshëm është mungesa e limitit në sasi. Çdo kush është i lirë të konsumojë ushqimet e kësaj diete pa marr parasysh sasinë. Po kujdes, mundsinë e kesh kombinimit tyre. Modeli, thot dietologu, është gjithmonë me shumë proteina. Por me ndryshimin se kuota e karbohidrateve është në vlerën minimale të pranueshme nga shëndeti. Dieta e biskota. Në Amerikë, kjo dietë nga doktor Sanford Siegel po korr shumë sukses dhe është shumë e preferuar nga yjet, si Kelly Clarkson, Jennifer Hudson e tjerë. Konsiston në ngrënjën e biskotave të ndryshme gjatë gjithë ditës dhe ngrënë një vakti me jo më shumë se 1000 kalori, për shembull, pulë zier me perime. Biskotat për cilat flitet në dietë janë veçanta, zëvendësuese të vaktit, përgatitur nga proteina të mishit, çumsh dhe vezë nga amozide speciale. Efekti i dobësimit, shpjegon eksperti, arrihet përmes kalorive të ulta. Rreziku qëndron në faktin e humbjes peshë në mënyrë të kënaqshme, por një kohë shumë shkurtër dhe me pak qëndrueshmëri. Por atëherë pse preferohet kaq shumë? Dy janë faktorët e suksesit. Mund të hash një vakt mirë pa gatuar dhe fakti që biskota këshillohet të gjitha dietat për dobësim. Çfarë jo?
Kjo nge. Nuk e dija se këto loznin edhe me kukla madje. Kur t'iki do marr një kujtim, të kuklën do ju a marr me vete, profesor. Përshëndetje. Përshëndetje. Ju përgëzoj gjithë dhe për forcën që ju karakterizonte, për aftësi që nuk ju mungonin, po dhe për përkushtimin se jam e bindur që punoni me orë të tëra për këtë. E nisim nga fillimi, ju bënit një përshëndetje që unë nuk e kuptova, edhe besoj se jo vetëm unë, po taekwondo nuk është sport shumë i frekuentuar në Shkodër, edhe besoj ta shpjegojmë për gjithë. Qariu! Kjo nge? O, këtë bukur oshë në sjedi nga kamrën, se mora vesh ishte dhe kampione. Po, është tre herë kampione Shqipëni. Ishte marë rezikshme atë gjitha. Atere, përsa i përket përshëndetjes, është thjesht një mënyrë tradicionale e hapjes qoftë të stërvitjes apo të një neshje ku bojmë në për kampionate. Pra është thjesht një përshëndetje tradicionale që ne e bojmë si tradit, gjatë dhe më thanë ose gjatë hapjes të gjdo stërvitje ose neshjeve, kampionati. Kuptoj, gjatë stërvitjes kam dëgjuar ca pasthirma që ndryshonin nga njëra tjetra. A kanë ata më i kuptim apo thjesht shprehin? Po tjetër, gjithë se cili ka mënyrën e vetë të shprehjes. Ne e quim kjap në gjuhën e taekwondos, pra të artëve marciale, dhe shërben për shlirimin e energjive negative dhe ka një kim të drejt për drejt në rritjen e forcës edhe të shpejtësisë së goditjes. Shof që kjo vogluqe është shumë e vogël. Po. Edhe mosha ndryshon, shof të rritur, shof më të vegjël edhe deri tek më e vogla. I kemi grup moshat e ndome, nga mosha 5 vjeç deri 10 vjeç është grupi i fëmijëve. Pastaj ne kalojmë me grupin e të rive, ku është 11 deri 15-16 vjeç. Edhe pastaj grupi i fundit krejt është grupi i të rritur, ku është 18 vjeç dhe nuk ka limit moshë. Gara i ndar shumë mirë. Folëm për vogluqen, po besoj se mes nesh kemi edhe kampion ose jo kampion, por që kanë arritur rezultatet mira. E vërdet. Ne për vitin 2015, jemi shpallë kampion me ekipin e të rritëve në kampionatin kombëtar që është vjedhur në Tiran, nërsa me ekipin e fëmive, jemi shpallë nën kampion Shqipnijet, në Durës, ku kjo është, dhe më thanë, thjesht me 3 vjetës të vite kina arritë maksimumin për një. Shpresojmë që ta majmë. Jam shumë e lumtur për ju. I pas gjithë dhe vjen një moment që duken të lodhur pas gjithë tyre orëve stërvitje, pak a shumë sa punoni ju? Ne si programe kena 3 herë javë stërvitje të rregullt. Pra, bajmë stërvitje në ditë, kurse të nesërmen bajmë rikuperim.
Nërsa, kur kemi gara, stërvitja normalisht rritet noshta, noshta dhe 5 herë ose 6 herë në javë. Qofshi ju që jeni. Do doja që të shkëpusim diçka edhe me vetë sportistat. Megjithatë, emisioni sotëm unë vendosa të vit e kju, por emisioni është living dhe konsiston në stilin e tjetuarit. Vendosa që të flasë edhe për shëndetin, edhe besoj se sportet janë shumë shëndetshme për ne. Gjatë stërvitjeve, ju me siguri edhe ndihmonin në përmirësimin e shëndetit tonë, bëni trupat më fit, edhe do doja dija që cila pjesë e trupit e ndjen më fort të stërvitjen tuaj? Atëherë, në taekwondo, muskujt që kanë lidhje drejt për drejt me stërvitjen janë muskujt e barkut edhe komplet gjymtyrët e poshtëm. Nga që taekwondoja ka 80% përdorim gjymtyrëve të poshtëm, ne i përdorim jashtëzakonisht shumë edhe normalisht na duhet me i forcu në maksimum. Por nuk lajmë edhe gjymtyrë tjerë pa stërvit. Po ajo që është e përqendruar më shumë te gjymtyrët e poshtëm. Aty konsiston stërvitja. Muskujt e barkut dhe poshtë. Kurioze jam di si keni mbrit deri te pjesa e fyrjes dras. Ajo. Son po prisja një dras thyer, ndoshta po edhe këmbën. Po. Faktikisht për thimet e drasave, unë i zgjolla disa sportistë që kanë experience të paktën 3 vjet minimumi, normalisht janë të përgatitur, edhe masi ke arrit një farë gradet ose përgatitjet fizike, mundesh patjetër që forcën me përqendrim të një pike vetme, edhe normalisht shkakton thyrje të drasës. Këtë rast. Pas gjithë tyre rezultateve të mira që ju i keni sjellë Shkodrës, besoj se duhet keni edhe shpërblime. Jo në sensin e të paguarit, por të paktën baza materiale duhet të jetë patjetër në favorin tuaj. Patjetër. E kena shumë të nevojshme sepse siç e shihni edhe vetë, ne kushtet i kena minimale për më thënë. Edhe normalisht për me dashur të rrit nivelin, ne na duhet se zvan edhe rritja e cilësive për kushteve sepse nuk mundëna me ecë në këtë vëj mënyre për me dashur me u krahasu qoftë me disa shtete tjera të Ballkanit apo mos të përmendim atëherë punën e europianëve apo botënorëve që na duhet se zban baza materiale. Shpresojmë që organet vendore të na japin një mbështetje, të na japin një dorë, sepse e kena shumë të nevojshme. E po, edhe nëse ata vetë duan rezultate më të mira për jush, besoj se do ju ndihmojnë. Shpresojmë që po. Ju përgëzoj për gjitha. Faleminderit.
Tash emisioni është living edhe konsiston stilin e tjetuarit. Ne ishim këtu gjatë servitjes tuaj, edhe pashë kishte edhe vajza. Vajza shumë bukuroshe. Po do doja dija se sa ndikon sporti juaj njëtën tuajt përdiqme, në feminilitetin tuaj, sepse jo shok shumë sportive, me veshje që nuk dalojnë as pak nga qunat. A ka kjo të bëjnë edhe me përdiqmërin tuaj? E nisi me vajzën që ka mafër, po? Po. Atëherë, të zhvorit, para dite jena shumë sportive, mas dite jena shumë femna. Dhe që në pra nërthurën e. Po të shti, sporti është diqa që me ta me nga banë mundi mira dhe e kina lo një është ta me nime tjera në është ta kështë e diqë, mas një kohen në rëndë qiko që ne mundi mirë në ta në antë dhe pëse ju me vazhdu mundi prapë mirë. Realisht, unë përshia ju duke u stërvit edhe jo se u lova, po e përjetoja bashkë me ju prisja kur po binin tokë nga gjitha jo stërvitje, kur po thyeni në i këmë kra. Po nuk ndodhi, jeni gjithë shnoshe mirë ma mirë se onë që bë një sedentare. Sa e fështirë ishte të asimilonit si sport? Dhe më thonë, fillim ishte pak e fështirë, por të shina mësullë, nuk është të në bënë shumë përshtypje. Profesori, thashë stërviteni intensivisht 3 herë një avë. Nuk ju në dzendë dhimjen nga lodhja? Sëpse kina një ditë të rikuperim, mra pa një ditë stërvitje. Kështë që kuptoj. Të shitë drejtën. Ty të soli mami, babja, po erdhe me dëshirë këto? Me dëshirë. Me dëshirë. Ti e dije se kemi ne një sport në Shkodër, një vend ku shtrohet taekwondoja? Po. Po, e dije. Ke edhe motrën e votës këllë këto, po? Motrën e ke kampione. Dëshirën që edhe ti kur të rritë e që jesh pak më malë, të shkosh në hijen e saj, po? Po. Po ju. Edhe ju me dëshirën tuaj këto, apo mami, babi? Me dëshirën ti. Ashtë në njëra nga ju që ka arë këtu për të majtë trupin formë. Sepse në që se unë do t'isha drejtuar të kënjë sport, arsyja kryesore do t'ishte pikërisht kjo. Ja, t'ishtë trupin formë, normal të bostë tërvitje, është një nga efektet e sportit, për jesë ashtë qëllimi i parë që ka morë këtë. Cili ishte qëllimi i parë? Me kalu kohen. Ishte shumë e sinqerë. Ju kaloni kohen, po besoj se ju hanë është ta më shumë kohë se gjduhet, me gjitha të knaqeni. Më përqen edhe harmonia që keni si grup, ju përgëzoj për këtët fundit, shoh që edhe me profesorin keni marrëdhënie shumë të mira, ndoshta edhe nga që është i ri, ju kuptën e kuptoni, unë ju uroj sa më shumë pikë, kampionatet fituara, edhe pse jo të mos ju mungoj asgjë nga ju që ju kërkoni. Ju falenderoj për kohën që ju më kushtuat, edhe më falni ndoshta për shqetësimin, sepse stërvitja... Për nëjësion stërvitore, jo me nga marrë më intervjistje. Po mira, do më shoshoni me barrel pastaj. Mishtemi, kjo ishte living për këtë javë. Shihemi javën tjetër.